Besoni që nesër do të kemi një lajm të mirë për Shqipërinë dhe Maqedoninë? Po jo, nuk e besoj më sepse nuk kam kohë. Ju e shikoni çfarë po ndodh në Sofia. Është krejtësisht e pamundur. Nuk ka për mua problemi me Maqedonas do shihet problem shumë afatgjata tashmë. Prapë zgjedhjet parakoshme në Bullgari, harohet kuma vetë. Duhet sa më shpesh Shqipëria të përgjigjet në parë të sekutet nga dosja Maqedonase. Gjithë fuqinë e sa që ka, gjithë energjinë që ka Shqipëria diplomatike sot, në më të harxoj për Gjerakoti, në më të harxoj për utopia si që Ballkani i hapur, të harxoj për veten e saj, të harxoj edhe për Kosovën. Shqipëria sot duhet të militoj, të bëj lobing për veten e saj, që të shkëputet nga Maqedonia e Veriut, që t'i hapë negociatat dhe po ashtu të lobojë për heqjen e vizave të Kosovës. Të duhet Shqipëria të përqendrohet tek interesat e saj. Është një marrëzi që bën Rama, marrëzi që i ku dërgu Bullgarisë, sepse Bullgarisë shpesh Bullgarinë Rama e ka kritikuar rënd. Nëse Bullgaria mund të thotë kundër Shqipërisë. Marrëzi po sot që rreshtohet në Serbinë dhe marrëzi po ashtu që dëgohet shumë Shqipëria të kërkojë heqjen e vizave për Kosovën. Duhet që faktori shqiptar të lobëj për veten e tij të faktorizohet. Sepse po hymë në kotë trupluta, usaroni që në Francë ka një ndryshim të madh politik me këtë koalicion bizar që përkrejohet me fitoren dy ekstremeve, kështu që Franca do të ketë maq fuqi të lirë të bëjë çdoj. Nesër partitë ekstreme të djathtë në Francë që janë tashmë fuqi bllokuese në parlament, mund të kërkojnë blokimin e negociatave me hapin negociatave me Shqipërinë, përndryshe ato mund të lexojnë kimin e Macronit. Po ashtu mësoni se Serbia po ashtu ka Francës po tregohet shumë e mabrë, shumë e dashur në moment Serbia, po i prepton Francës e avion Mirage si Greqia, avion Rafal si Greqia. Don duhet sa më shpejt Shqipëria të bëjë të dëgjoj zërin e saj për Shqipërinë, për shqiptarët, të shkëputet nga Serbia një orë e më parë. Ky është ultimatum që ka sot Qeveria Ramës, përndryshe po na futin qështë të kakë.